Gjendemi këtu përpara Parlamentit të Kosovës. Deputetët janë përfaqësuesit e popullit. Ata duhet ta dëgjojnë edhe zërin e brendshëm të popullit, edhe kur ky zë ndonjëherë nuk dëgjohet fare. Ne sot kemi ardhur këtu që të intervistojmë deputetët në heshtje, pasi që thuhet që edhe heshtja flet shumë. Politikanët janë mësuar, në përgjithësi deputetët janë mësuar që intervistat e ndryshme kur i bëjnë, t'ua dërgojnë pyetjet gazetarëve. Neve nuk na kanë dërguar asnjë pyetje, kështu që kemi mbetur pa pyetje. Le ta kuptojnë edhe ata se si është të gjendesh në pozitën e popullit kur askush nuk të pyet asgjë. Can you picture what will be so limitless and free? Desperately in need of some stranger's hand in a desperate land. Përshëndetje. Kalofshit mirë. S'po vet një kur gjë, a? Kalofshit mirë. Mirë më njësë. Noni. Ha? Çka është? Noni, mirë më ngjesi. Mëngjes. E u kanë mbyllë gojen, a? Sa mirë juve mi e mbyllë gojen. Urdra. Apo do veç me bo, s'ke ma shka? Përshëndetje. Një më njësi. Qëka ka ndodhë? Këtë di qëka të rejtë? Po fillojmë ku vend, pun të marë. Ka fillu seanca, një herë tjetër, më zani ose ka dalë. Okej. Okay. Kdo? A ka dishka? Mëndoni? Ki dishka? Falendej. Bura vesh po atrej këllina. Unë hikës qafë është lutëm. Qa ka ndohën? Po mojmë që të si jashme. Ej, qa ki jure? Yes. Kruja?
pytje çka si. A keni ndonjë pytje jo? Okej. Okay. Atëherë dhe une po më duhet të hesh apo ndonjë përgjigje. Nuk e di çfarë është pytje se nuk ka problem. A po mundem ndonjë formë t'ju përgjigj? Mundem, s'mundem, nuk mundem. Okej, okay, atëherë, faleminderit shumë, ditë një mirë. Fol, boc. A po shtemi ja? Urë dhe një. Do një nëjë laf? Po futemi, po bëjmë lafe në parlament. Sepse këtu është vendi për llafe. Kjo ishte intervista jonë në heshtje me deputetët tanë. Mos haroj të aceki një zotëri më herët tha që do t'u athej kamerën me nuk e di se me qëfar me ndoj, po shpresoj nuk kam menduar me kokë, sepse kamera jonë është shumë e fort, e nëse e godet me kokë, atëherë mund t'i lëndohet koka. Shihemi. The end.